Asambleja Kombëtare e Partisë Socialiste miraton nisjen e turit që do të mbahet në të gjithë vendin për të bërë të njohur programin politik të saj si një alternativë ndryshe nga ajo që ofron qeverisja aktuale. Në mbledhjen e parë të asamblesë për vitin 2012, kryes socialisti Edi Rama shpalosi disa nga pikat kryesore të programit politik të miratuar në Kongresin e 5 nëndorit dhe që sipas tij, ky program ofron një politik të re dhe ndryshimin që shqiptarët kanë nevojë për rivendosjen e drejtësisë, çrrënjosjen e korrupsionit dhe integrimin e vendit në Bashkimin Evropian. E vërteta e madhe është se programi ynë mishëron në letër ndryshimin që ka nevojë sot Shqipëria dhe shoqëria. Ndryshimin që u duhet sot njerëzve të zakonshëm të këtij vendi, familjeve që sakrifikojnë dhe torturohen nga 1001 pamundësi për të dhënë një të ardhme të denjë fëmijëve tyre. Por nuk mund të ketë të ardhme të denjë për askën në këtë vend, në rast se ky vend nuk bëhet vendi ku konkurenca është e lirë, e drejtë për gjithë dhe ku merita është ajo që vlerësohet më e para. Para përfaqësuesve të asamblesë, krye socialisti Edi Rama evidentoi kushtet e vështira ekonomike që përkalon vendi dhe u ndal në programin ekonomik që ofron Partia Socialiste. Rama u shpreh se programi politik ofron një përmbysje rrënjësore të sistemit të taksave në vend. Kemi marrë përsipër të bëjmë një përmbysje rrënjësore të gjithë sistemit të mbledhjes dhe të shpërndarjes të ardhurave, duke u angazhuar që kush fiton më shumë të paguaj më shumë, kush fiton më pak të paguaj më pak. Do të japim fund padrejtësisë që është në themelin e sistemit sotëm ekonomik, duke filluar nga eliminimi i taksës shesht. Krye socialisti Rama foli edhe për zgjerimin e asamblesë re kombëtare me 30% të anëtarëve të saj, duke i kërkuar të zgjedhërve të rinj një angazhim maksimal për të bërë të njohur programin politik në për të gjithë vendin. Ndërkohë që një orë para fillimit të punimeve të asamblesë kombëtare, kreu i Selis Roz mblodhi anëtarët e kryesisë, e cila vendosi edhe ndarjen e anëtarëve të saj në 12 qarqet e vendit. Sipas vendimit të kryesisë të Partisë Socialiste, deputetja Arta Dade do të mbulojë qarkun e Tiranës, deputeti Ben Blushi qarkun e Elbasanit, Erion Braçe është deleguar për qytetin e Korçës, ndërsa Ditmir Bushati Pukën e Malcinë e Madhe, Englandina Gjermeni Krujën, Namik Dokle Beratin dhe Valentina Leskaj Vlorën. Ndërkohë që Gramoz Ruçi dhe Blendi Klosi do të merren me organizimin e tërësi të të gjitha zonave të tjera të vendit.